Gjithashtu prej dukurive që duhet me pas kujdes lënja e gjumove. Ki pati studentat valla në shkollë se ne erdha në gjumove. Puntori valla në pun, shefi s'po më le. Ndërsa lënja e tri gjumove të një pas një shme, Allahu e ndëshkonat njeri me parësie shëriatike, me shëriatës, ka arësie, me lënë gjumon, Allahu e ndënon me tre lloj dënime. Cilat janë këto tre lloj? Ka në ati dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot a janë shpej gaflet gjive. Gaflet. Zdi pëse jeton, zdi për shka, s'ka kënaqësi. I ka mërzit gjejë, të mbredhë thot, s'ka be interesan, shkoha dhe në Zvicër, s'pa shkur qonë. S'ki shkur qonë. Gaflet. Zdi pëse jeton, zdi pëse flen, zdi pëse ngritë, zdi pa drejt, pa kible. Për çka tre gjumove një pas njësh. E dita thot shkëruat prej munafikëve dhe i voloset zemrat. E njën i ditë berber, po vetë tha oqë sa venë mirë, tha që të posh, a kupton? Tha që edhe muhen venë mirë që po të shofë në bacire, a kupton? E ishe të urrujtë në, a kupton? Tha po i tha, a banë me të vetë dishka dhe se kam nithë. Sa për vërtet tani me sa gjumoja ke për më konë musliman, se një di kam falë në do këtë një të ndenjë. Thash mirë për dish, shumë. Thash se dhe këgundër tash e vërtet, se me ilon të regjumoja të një pas nësh me parësi e bosh munafik. Bosh qaqa? Jo fi qaqa. Thash po dhe me ilon edhe namazët qafir. Qa je të volë? Si jam të volë unë, a të volë veja. O bilan, në otë gjumaji, me gjumazën bosh musliman. Oja po të regoj se namaz e peskoj namaz, po dhe gjumon me lon me fal dreken në vend gjumaz. Për shkak orës, për shkak punës, për shkak këta, tre gjumohet një pas njësh me runa sët, s'ki arsijin shëriat, voloset zemrë. Bashme i munafikve, dhe runa sët jepi gaflet gjive me adithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam.